Ishte një letër e gjatë. Përgjigja që mori nga Alia gjigënjeu tmerrsisht Ismailin, sepse ishte një përgjigje e tillë që në kaq faqe letrës, më kujtohet sa ishte letra e Ismailit, nuk e keni përmendur asnjëherë fjalën parti. Edhe ca gjëra të këtij lloji, edhe tha nuk bëhet me këtë. Ne duhet të ikim. Ai kishte një ftesë në këtë kohë për një nga librat e tij që po botoi në Francë, kështu që ishim të ftuar të dy, zakonisht ne gjithmonë bashkë ishim të ftuar, por me vite të tëra përgjigjet ishin nga Ministria e Jashtme që zonja Kadare, shtatzan, nuk mund të udhëtoj, edhe më kujtohet, kur shkuam herën e fundit, më thotë presidenti i botimeve të fajarit, që ne mendonim se do kishe janë 30 fëmijë me gjithë të përgjigje. Përfundimisht, më thonë, 2-3 herë më lanë dhe mua, dhe ishte nga raset, dhe më tha, ne përfundimisht do ikim, dhe duhet, ikja ime, duhet ta kuptosh që do shkaktoj një furtun këtu, gjë që ndodhi vërtet ashtu, sepse pamarsisht që zëri poblit deklaroi tradhtari Kadare braktisi vendin, në të gjitha anët dolën protesta e studentëve që ishte një gjë e mrekullueshme, dolën bile edhe me emrin e Ismailin dhe atë shprehje shumë të bukur që e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. E qartë, ju u larguat bashkë me vajzat? Jo, vajza madhe bënte post-doc, post-doktatur. Doktoraturën, post-doktoratur, ndërsa të voglën kishte ardhur presidenti fajarit, sepse ndërkaq e madhja kishin ndodhur këto gjëra që ja kishte shpjeguar ati që babaj, kështu ka vendosur, që ne të vim këtu për t'i dhënë një grusht përfundimtar. E qartë. Situatës. Kështu që e madhja ishte atje, të voglën kështë ardhur 3 javë për para e kështë marrë botusi,